Në bukuritë e tyre natyrore, Alpet e Tropojës ngërthejnë mite e legjenda dhe mbajnë majave vende të shenjta. Në Malin e Shkëlzenit, në mbi 2400 metra lartësi, ndodhet një prej tyrbeve më të veçanta të zonës. E quajnë edhe Varri Mirë dhe besohet se aty prehet një prej bashkullëtarëve të Sari Salltik Babës për hapësi të fesë islame, që në vitet 1200 gjatë udhëtimit nga Turqia në Spanjë ndaloi këtyre maleve. Sari Salltiki, që është emër që do të thotë i ditur, i vendosur, i pakrahasueshëm, i bukur, ka udhëtuar nga Turqia në brigjet e Spanjës, nga brigjet e Spanjës ka ardhur në lartësitë e Bosnjës si për urës mostarit dhe nga aty ka kalu këtë bjeshk trup e tërthor dhe është vendosë në Shkëlzen, tu ka një nga përkrasit e vetë më të rëndësishëm, që i ka ngeld, dhe a i ka vde këtu e kanë varos, këtu dhe ka ngeld vend shajtnije tash 800 e sa vjetë. Mendohet se ky mal u zgjodhë si vendi pari qëndrimit të Sari Salltik, aty ku a i ndaloj e qëndroj vite më pas, besimtarët i shëndrua në vendet të shenjta. Gjithsej në Shqipëri janë katër vende të shenjta. Teshë Mehmetit, është vendi Shkëlzeni, 2407 metra mbi nivelin e detit, është Pashtriku, Sari Salltiku dhe Tomori. Janë vende të shenjta ku besimtarët gjithmonë kanë pas besim, pavarësisht e regjimeve. Pelegrinët janë nga Shqipëria e tej saj, të cilët ngjiten maj Shkëlzenit për të drejtuar lutjet e tyre. Sari Salltik Baba ndryshe njihet edhe si shenjti me tri vare. Pelegrinazhe bëhen në majën e Pashtrikut në Kosovë, në të qenë malin Bikruj dhe në qafën e Zhurit.